Do me qitë këta flokën tokë. Pja nisim. Pja nisim për që ati rosti. Okej. Një rast është shumë interesant në aeroport Prishtinës. Ndoshta shumica edhe e shikuesve të prallme të panë e din që unë udhëtoj ndoshta shumë shpesh në për diaspora, për në ka rasti edhe bashkë shumë shpesh me udhëtu në për koncertet ndryshme. Gjithë shka mundet me ndodhë në aeroport Prishtinës, në aeroport Curijet, apo Gjëdolfit, apo ku do që je. Kështu një rast që ndoshta më ka bu mundi interesant, edhe ma mërmendja që është edhe interesant për shikues. Isha në aeroport, ishim zisa veta, edhe po vjen një gru, edhe po afrohet nga atë. Edhe nuk ish ashtë afër tavolines, po ma largë diku, edhe tash po afrohet të më këqyrë. Kisha do është me bo, ta mënë që shmë ka bojë. Vishë në duna me lujtë, kishëm ti e unë. Në Labi. Edhe në momentin dhe me thunë që unë isha ullën, po vjen e edhe që shtë më këqyrë ka. Vishë kërë më ka afru. Kemi qitë në tokë që të flokë të ngjyrosë dhe pak. Në kënë diçka e veçantë, është diçka e veçantë që e mbajt, ndoshta kom e mbajt në kujtesë shumë e shumë vjetë. E tash ata që dënimi ditë pse i bën shpesh ndrimin e flokëve, për herë të parë ekskluzive kështu në prallë me të panë, ngjyrën originale të flokëve të shuki? Ngjyrën originale të flokëve, ndoshta shumë kush më ka thënë që kanë metra flokë për ngjyrës, e di që jo, për shkak se ngjyra e me flokëve, thonë kur zbardhen flokët, atëherë edhe nuk bim. E kështu që unë e kom kalu atë fazën e për juve se në gjimje së flokëve. Nuk e di kur do të hargjohen bojnat për flokët e Labit, po qatë moment që do të hargjohen i dolin flokët original që Labit është komplet, komplet i thim është. O jam i thim komplet. Edhe thia të kalzojnë tamon burnin e njëjt, pjekurin. Po, ndoshta kjo është një trashik i mi, përshkak se edhe babi, tashindjer, ka pas, dhe me thonë, në moshën 25 vjeqare, ka pas krejt flokt e thime, krejt bardha. E kështu që edhe unë shumë shpejt, shumë heret dhe kom fillu më zbardh. Sigur e shkon me trashe gimi, se që edhe bobojme ka pas flokt në abim. Thin, bardhi ka pas. Po. Gjeth në atë bardhi ka pas. Po edhe na, ndoshta që ashtu dhëm të bardhi, gjeth në në kështu. Moshën e tregum, Labia ka nisë mas pori ka qenë edhe si valtar, në qendrën rinore në Pej. Ka pas qef gjithmonë më organizu mise, më organizu kështu. Ka punu në radio këfër një 8 mujë, mas nejnë në të vetë duga gjenë, prej aty i të njështë të njështë. Dhe të thotë kjo është në hapat shpetë, deri sa ka dole Labi që ja ka njështë një op, op, njerë. Ka ndollë një periullë, dhe me thonë, shumë të shpetë deri sëtë ku jam këto. Ndoshta shumë kush thotë unë e kom pas një andër, kom pas andër, prej fëmije, kom pas e mersha lugën si mikrofon e bëjsha, po kom paramendu me qenë në televizion? Jo, nuk e kom paramendu kur njëtën teme që unë kom e konë sot ku jam. Qëpa lugët supës, garantë? Po, zakonisht lugët supës, apo thoi ndo një digitron, apo pilot televizionit e kom marë. Kjo pas ka di që me kësi mikrofonit dorës, ka me forë, se unë me lukët makijatu, se vëmë isha këtu. Ka jesë teknika. Jo, shumë interesant se ti e pas ke paramendu, do me thonë vish me lugën, unë se kom paramendu kur. Jo, po që të lukë të plastikës jenë të mirë, se edhe kështu edhe edhe është i glirë. Ajo ndoshtë të ndollë. Po, kom qenë valtar, kom qenë disa vite më pej, kom qenë valtar së pari shëqërisë kulturore artistike Marigona, jo në konë që ke baki dy vlazën, do me thonë që kam pasë edhe grupin e vetë, edhe sot e kanë, do me thonë, bashkë me Lidin. Aty e fillimi i parë, dhe më thonë, ka qenë, ku shumë shpesh kam shku në për darsma, në atë periullën e para luftës, kam hyë dhe kam hapë ndështa fillimin e darsmës, pas taj, veç pas luftës me njerë e fillum me shoqatën e valtarve. Para luftës ta me darsma që ja ki nisë, ki pas rëste që në atë kohë me atesha komptarë kërë ke dalë, ka thonë që me një darsëm të Amerikanëve, ma shumë kanë kajtë sësa që për emocionëve. Po, fakt ka qenë, dhe më thonë, njëra prej darsmave që ndoshta unë e kom kujtesë dhe kom e pasë në kujtesë gjatë të njetës, është një darsëm ku për herën e parë, është darsëm komplet e shqiptarve që vinë prej Amerikës. Edhe, më thonë, po vjenë, po hynë me tesha komptare. Ishtë koha për jula shumë e fështirë, për me hynë me tesha komptare. Ishtë
për një periudhë shumë e vështirë ndoshta për me të pa me plis në kokë, e le mu mi vesh krejt e shatë kombëtare. Ta hekshin lyën tillë. Fakt. Edhe okay, vendosa i vesha teshat kombëtare edhe po vjen momenti ku fillon vallja rrugoves edhe unë hy me tesha kombëtare ndarse. Si kom hy, domethën, fillimi është që krejt dorsma janë qun kom edhe kam fillu me duar trokit. Për veti, njetën teme kur ma shumë emocione nuk kom pas, edhe sot e kësaj ditë në televizion që jam, nuk përjetoj emocione tila, përshkak se gjithë dorsma ka fillu me qajt. Unë kom qenë bashk, i kom pas edhe dy kolege, dhe me thonë dyja kanë qenë me veshje kombëtare. Atëherë tha vallin rrugoves, tash, dhe me thonë mas gjithëve të fundit, a është vallja e thoqita? Nuk ndrojnë këto vallja rrugoves me të rrugoves. Tash vallja rrugoves mbet vallja rrugoves për shkak se është gryka rrugoves. Unë takoj pesë. Ka gjithë llapushnikut. Ajo nuk është ndoshta pse është ish presidenti ndjerë zotit Ibrahim Rrugova, nuk është domethënë mbi emri prej vallës rrugoves. Në pej ku i rrit rruga jote përpara ka pas emrin rruga jote. S'është jote, ja këtë mohalles është. Fakt. Komuna e Parizit. Kështu që po dihet se sot jam këtu, e kom lindë në Paris. Fakt, ka qenë dhe më thënë rruga është titullu Komuna e Parizit. Peja është qaqe madhe, po. So, dhe më thënë komplet Parizit, Komunën po. E Parizit e në zemi i rrugë. Nuk më i me thonë. Nuk më i me thonë ashtë, ndoshta valen se kishtë titë dhe shumë pejnë, se jo ndo, ma thëjmë atje do të qërë së kake, kështu që i bjenë dhe është e madhe. Pra luftës, ka pas edhe të nanë Gjakov Qërsokake, po fatmirësisht mas luftës, syzat e bënd vetën. Fakt ndoshta, përshka ke edhe interneti edhe u duftë syzat. Rrugë përna shojnë mirë. Që di që valoni, dhe që tash është me laptopës si ka syzat. Ke lujtë edhe me violin dhe piano. Pa bojmë një rezume e shkurt të jetës Labit, mas ju interesant shumë e ditë. Po, shumë interesant. Qështë fëmi, kom qenë ndoshta fëmija i parë në familje, djallë, përshkak se babi ka qenë i asretit edhe i ka pas 6 motra. Edhe unë fëmija i parë kër kam lindë, më kanë bajtë para durve. Shumë interesant është se ndoshta nuk i takoj, nuk jam qysh kom dashtë me qenë. Qysh përnej, kur pa qysh, se s'pë marrë vesh, anë durët kanë mojnë? Para durve më kanë bajtë, qaqështu. Para durve ka s'galon, po më doket, së më kanë lonë, kur valon ndoshta asë në shtratë, po me mdi të qajtë apo diqka, s'ka pas shansë, me thonë që gjithmonë vesh në për durë kom dajtë. Ndoshta kom do, zakonishtojnë, kur rritet një thmi që e këqyrin shumë, e mbajnë shumë, dhe lajtë mi i lasdrum. Unë si kom taku ndoshta, si takoj asana, përse kur s'kom qenë i lasdrum, kur s'kom qenë me bosharë, jam konë jash normave, jam konë i urtë. Thmi i vogël, bebe, jam konë shumë i shtirë. Tepër, të regojnë dhe me thonë që kom qajtë shumë. Se ki marë susë në garantë? Jo po. Po e kom bajtë edhe ato mui me thonë publikisht që deri sa e kom përfundu klasën e 4-të. Po a? Po. Me lëngja me tomë, lëngja? Tash më varet, her me lëngja, kur s'ka pas lëngja, atëherë tomë. Kur s'ka pas tomë, bëjshme shërbet. E ki po harje në televizionit? Fakt po. Unë e përmende pakës ma heret Radio Këforin, përshkak që ishim qendër rinore në atë kohë dhe e kishin dy kolegë të mi të kishin një emision radio edhe më thojnë apo vjen, isha musafirë shumë shpesh apo vjen me punu në radio. Okej, u kyqa, shkova, filova aty. Pasaj gjatë tërë kohës i suka qanderë, zëtët e kremë Luka për me na financu garderobë për veshje kombëtare. Edhe ndërko, ku shkoj edhe unë i kërkoj tolla për shoqatën e valltarëve që i kisha. Në atë ko, edhe vjen puna, më thëtë, po pëse s'pohin me punu? Ku jetu punu? Në i thëmë, në qendër i nore jam, e kam një emision javor në radio vetë. Pëse s'pohin me punu? Po thëmë, ku me punu? Thëtë, a hajde, ose në televizion, ose në radio. Unë thëmë, okej, në radio jam, kisha pas qef në radio me punu. Thëtë, jo, unë të pokam qef, masit, kur s'ki punu në televizion, hajde në televizion. Ja, unë fillu në televizion, dhe me thëmë, aji, ku në hapi par, televizionit edin edhe vetë, ndoshta, se dhe televizionit edhe radio janë si virus. Kur ty njera, atër e zorë është me dalë. E këtë që, me njera pasatjet... Shpesh lodhësh para kamerave, thua, vje kuha në herë me dalë mas kamerave, po është si smuje, vjen kuha mas kamerave. Mira, ke fitu prej kësoj pune? Fakt që po.
Fakt që po. Ki bo pare, a ki bo emen? Jo, pare nuk muj me thonë që kom bo pare. Ku bleve banesën? Po banesën, banesën e kom ble. Ata ka ble meda dhe labinat tahiri. Shumit që e bune këtë pyti, se shumë kush e ka diskutu dhe me thonë që ma ka ble meda dhe labinat tahiri. Jo, nuk është e vërtet. Labi punon në televizion edhe Labi banesën. Shumica e kolegëve e din, edhe Labi, edhe Meda, edhe gjithë tjerë ndoshta që na ka ra shumë shpesh me udhtu, edhe vetë ndoshta valën e dini ju që kom hy kredit 10 vjet, shoqër banka. Duhet me raskirat, duhet me raskirat ndonjëherë, kështu që dhuratën më të mirën, kështu po e tregoj publikisht, po me 15 tetor ditëlindjen e kom pas, e kom nënshkruar kontratën e banesës, kom thonë ditëlindje. Të blej vanë e shumë.